Radio Televizioni Preshevë. Aty ku buron lajmi. Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish në studio dhe në fillim programit tonë kemi përmendur se për shqiptarët e Luginës sot janë dy festa. Festa e mësuesit, data 7 mars, por festa është për gjithë shqiptarët edhe ardhja e presidentit të Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani. Me mua në studio, në pjesën e dytë të programit paradites është drejtori i Shtëpisë Kulturës Abdulla Krashnica në Preshevë, mendurim Preshevë. Një herit, Niko Qir i vizitës presidentit të Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani, por edhe Niko Qir organizimit manifestimit kultura artistik 7 marsi, dita mësusit në lokalet e Shtëpisë Kulturës këtu në Preshevë. Fillimisht drejtori, mirë dita dhe mirë se erdhën në programin tonë. Mirë dita, mirë se gjeta, falënderit për ftesën. Të ndalemi tek festa, 7 marsi, dita mësusit. Tani më një manifestim është paralajmëruar në sallën e madhe Shtëpisë Kulturës Abdulla Krashnica këtu në Preshevë për ora 15. Çfarë parashihet në kuadër të këtij programi? Do më thënë si Shtëpi e Kulturës, jemi munduar gjithmonë të festojmë në aktivitetet kulturore dhe një ndër aktivitetet më të rëndësishme që ka karakter kulturor është festa e 7 marsit, dita e mësuesit. Edhe ne jemi fokusuar, Shtëpi e Kulturës si çdo vjet ka manifestuar këtë fest, po ne si vjet jemi munduar të bëjmë pak ma gjigante. Ne fillimisht kemi parashikuar që ti kësa jere të bojmë të marrë një program festiv, jemi munduar që ti ftojmë të gjithë ata që kontribuan në arsim në Lëgin të Preshevës. Kësa i rada jemi fokusuar më shumë në veteranët e arsimit, ata që tani më janë pension, dhe realisht mbi ofër 90% jemi fokusuar që ti ftojmë ata, të gjithë veterant, ata që kontribuan për arsim, pastaj profesorët, arsimtarët që janë tani aktiv, dhe jemi munduar që tjetë sa më mirë kësaj radhe, njëkohësisht, këtu edhe dua ta ceki, se pas kërkesës kryetarit të komunës, zotëri Shqiprim Arifit, për të qenë presidenti i Republikës Shqipërisë, shtetit om, këtu misafir të këne, edhe i ka komunikuar me ta dhe janë marrur vesh që edhe i të jetë për këtë fest për ndirë të 7 marsit, ditës mësuesit. Dhe kemi bërë organizimin, sa i përket kësaj, ne si Shtëpi e Kulturës, bashkëpunim me komunën, jemi bërë gati. Është një sen që dua të them se për këtë organizimin e kësaj, jemi munduar të i përfshim të gjithë. Une spari, fillimisht para se mu bë kjo aktivitet, i kërkoj falje atymve nëse kemi harruar ndo kënd. Po, njëkosisht ju tregoj se mënyra shpëndarjes ftesave, unë fillimisht kam kontaktuar atë udhëhecin e aktivit të gjithë profesorve mësuzve, edhe kemi rënd akord që njësë Shtëpi e Kulturës, ti shpëndojmë ftesat në gjdo fshat, në gjdo shkollë ku ka, shkollët mesme apo filore, për shemull shkollës mesme, une ja kam dërzuar drejtorit mbi 50 ftesa, që ai i ka parasysh cilët janë veteranë, cilët janë profesor aktiv, po ashtu kam qenë në shkollën e Leranit, i kam dërzuar ati, shkollën e Rajincës, shkollën e Miratocës, dhe i ftoj edhe nëse nuk kam ftesa, kjo është dita atyre, nuk është dita jo, nështë dita e mësuzve, të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë fush, në këtë lami, i ftoj që sot të jenë prezent aty. I gjithë kjo organizim është bërë për ta, për ndirë të tyre, për të kujtuar aktivitetet e tyre që kanë bërë që sot ne të jemi këto si shëqirija jo. Drejtor, në intereson, qëfar është programi se përket manifestimit? Qëfar keni para parë? Po, unë e kemi bërë ftesën gjithë qytetarve që të jenë prezent në oborën e Shtëpisë e Kulturës në ora 15. Aty do më thënë kush dëshiron mund të vi. Ndërsa ne program festim kemi bërë festiv në ora 15.30. Atëherë kur edhe vjen presidenti në oborën e Shtëpisë Kulturës, do të dalë të apres kryetari komunës Preshevës dhe kryetarja e kuvendit të komunal të Preshevës, edhe pastaj do të hyjmë aty mrenda. Në ora 15 do të kenë rasin të atakojnë edhe qytetarë në oborën e Shtëpisë Kulturës. Në ora 15.30 do të arrij presidenti Republikës Shqipërisë, bas me shkurtën e ti, me kabinetin e ti, kemi ftuar edhe ambasadat, besoj që ambasadori i Republikës Shqipërisë bashkë me kabinetin e ti do tjetë prezent, në ka konfirmuar pozitivisht,
Po ashtu kemi bërftes përfaqësuesin e zyres ndërlidhëse të Kosovës në Beograd, edhe ai na ka konfirmuar që do të jetë. Edhe kështu që besoj që gjithë. Në orë 15:30, më pasandej do të bëhet hyrja në sallën e madhe. Po, ku të gjithë aty janë tëftuar si se si ka më lartë, janë të gjithë veteranë, të gjithë profesorët, arsimtarë, mësuesit, njëkohësisht i kam përfshirë edhe institucionet në Preshevë. Kuvendin komunal, këshillin komunal, të gjithë këshilltarët, të gjithë departamentet e komunës, të gjithë drejtoratet, e kështu me radhë. Po, se përket fjalimeve, çfarë është barapar, me që është një moment interesant dhe sigurisht është në interes të teleshikuesve të di. Po, fjalimi më interesant edhe vetë prezenca e presidentit të regon se ai do të vi me një fjalim dhe një mesazh të qartë për ne preshevarë ato. Edhe po e ceki se është vizita parë dhe lirisht mund ta quajmë historike për ne, po për edhe për presidentin e Shqipërisë që për herë të parë po vjen në truet shqiptare, të quajtur Lugina Preshevës, do të jenë prezente edhe në Bujanoc, edhe në Preshevë. Vetë prezenca ti të regon një fjalim. Po ne bashkë me, kemi bërë protokollin bashkë puni me zyrtarë që janë për protokoll të presidentit, po. Do të ketë vetëm dy fjalime. Do të jetë fjalimi kryetarit komunës fillimisht, po. Pastaj fjalimi i presidentit Sve. Republikës Shqipërisë. Një pjesë të programit kulturo-artistik, do të kemi? Pa tjetër se po. Ne fillimisht do të filloj me himnin kombëtar, pjesë më rëndësishme, që kemi në oktetin preshevar, ata i falimderoj edhe ata përzemërsisht se janë lodhur, kam bërë prova çdo ditë, ata do të kenë himnin. Himni do të jetë live? Po, do të jetë live, gjithçka do të jetë live. Pastaj do të kemi prezentuesen, e cila do të prezentoj fillimisht, do të presim presidentin, do të rojë mirëseardhje, me njerë do të filloj fjalimi i kryetarit komunës dhe të Shqipër Marifit, pas taj a i pas përfundimit fjalimit, edhe do të japë një mesaj të qartë, do të aftoj presidentin e Republikës Shqipërisë, shkëllqesin e ti zotri Bojani Shonin, pas ti do të vazhdojnë kemi monolog, recitime, pas tyre prap o këtjeti do të jetë me këngë për mësuesin, e cila në ka është një këngë shumë e mirë, besoj që do të emocionohen dhe gjitha ata mësues që kanë kontribut tani më që janë në pension. Pas tyre pra prezentuesja do t'a lexoj pak historikën e 7 marsit, mësojnë të ora parë në Korçë që është para 130 viteve. Pas asaj, okteti prap do t'jetë me një këngë, dhe më thonë okteti do t'i ketë dy këngë edhe himnin kombëtar që do t'a këndoj. Edhe në fund do të ketë ansambli këngë dhe valove që do të performojnë me pikat e tyre. Pika shkurta jemi munduar që për 60 minuta, ka qenë kërkesa e protokollit presidentit, 60 minuta me fjalime me gjithë këto të përfshihen, edhe nëse arrim për 60 minuta me përfundu këtë program festiv, në kanë thënë se presidentin mund edhe të qëndroj në koktejl ose aty që kemi organizuar një aty në hollet e shtëpisë kulturës. Faleminderit shumë drejtor që ishit pjesë e programit tonë dhe dha gjitha këto informacione, gjitha këto detaje për të rishikuesit tanë, për shkak se gjithë qytetarët janë kurioz të dinë se si do të jetë agjenda sot, me që e dim se presidenti do të jetë edhe në komunën e Bujanocit, por ashtu bëjmë dije se manifestimi dhe qëndrimi i presidentit Nishani do të transmetohet live edhe në radio televizionin Preshevë. Po, une e kemi të thasha më herët se jemi munduar të i përfshim të gjithë meftesa. Të gjithë mediat, si elektronike, si televizive, këtu në Preshevë kemi njoftuar, i kemi bërë ftesë të jenë prezent aty. Dhe në përfund, ja uroj gjithëve 7 marsin, i uroj gjithë mësuesve, arsimtarve, të gjithëve ata që na kontribuan për arsimin Shqip në Preshevë. Uroj që të vazhdoj arsimimi, se është pjesa më rëndësishme e jonja ne si shoqëri, edhe i uroj gjithë mirat, i uroj qytetarëve të kalojnë sot mirë, pritjen e presidentit, besoj dhe shpresoj që do të jetë sa më madhështore, që t'i tregojmë edhe atij kulturë, mirësjellje, pritje të mirë e kështu me radhë. Dhe si një koqir i shtëpisë kulturës, është më rëndësishme që t'i drejtohemi edhe me një ftesë publike gjithë qytetarëve tanë që pritja të jetë sa më dinjitoze. Unë nuk dyshoj në ato, se një feminist si popull, si preshevar që kemi kulturë, kemi respekt, kemi traditë për gjithçka, edhe mesazhin vetëm të vinë të kënaqen, normalisht besoj dhe shpresoj që nuk ka me pas probleme, edhe të presin presidentin ashtu si që kemi e sloganin ndjehu si në shtëpin tënde, pasi është edhe në shtëpin e ti. Po,
Faleminderit shumë drejtor dhe ju urojmë suksese në punën më të tutjeshme, por dhe dita e sotme të kalojë ashtu siç është më së miri. Faleminderit shumë. Të nderuar televizionistë, se gjatë këtyre minutave me ne në studio ishte drejtori i Shtëpisë Kulturës Abdulla Krashnica në Preshevë, me ndërim Preshevë, me cilën folëm se përket agjendës dhe protokolit lidhur me vizitën e Presidentit të Republikës së Shqipërisë Bujan Ishani sot në qytetin e Preshevës. Ne juftojmë që qëndroni në mëtutje me programin e Radio Televizionit Preshevë.